Fushata ndërgjegjësuese për kancerin e gjirit e mbyllën tetorin me 11750 kontrole përmes mamografive, një shifër kjo e shëndetshme sipas ekspertëve, por e përqendruar në zonat e mëdha urbane. Gratë në bashkitë më të vogla dhe në fshatra u mbuluan pjesërisht përmes mamografive të lëvizshme, duke realizuar 922 kontrole, por për albanyllin kjo mbulesë nuk është shumë shqetësuese, pasi në zonat rurale gratë kanë një avantazh. Risku për kancer gjiri në Shqipëri dhe vetëm në Shqipëri, por shumicë të vendeve të botës në zonat rurale është më i ulët, është i lidhur me numrin e fëmijëve të lindur, me moshën e lindjes fëmijëve e tjerë me radhë. Pra, duket ndonjëherë, po e them në thonjza këtë, pak si një mallkim i përmirësimit të cilësisë jetës për gruan. Pas pandemisë, konstatohet frenimi i rritjes së mbulesës depistuese në të gjitha vendet e Europës, që është më pak se 50% e grupit target të grave, të cilat duhet ta përdorin mamografin çdo 2 vite. Por Shqipëria ku ndodhet? Shqipëria padyshim që ka një mbulesë më të ulët se këto vende. Në objektivat tona kombëtare ne shpresojmë të arrijmë pas disa vitesh në 50.000 gra të depistuara mamografi në vit, që sërish do tjetë një shifër e mbulimit më poshtë se 50%, por që do tishte një situatë e shëndetshme për parandali, për kontrolin dhe kapjen e hershme të kancerit të gjirit në Shqipëri. Në Shqipëri, u diagnostikuan me këtë sëmundje 710 gra.